Ministri punëve të brëndshme të Serbisë, Ivica Dačić, ka thënë se qëllimi i autoriteteve në Prishtinë është që të zvoglohet sa më shumë numri serbëve në Kosovë, të fshihet perspektiva e tyre dhe të ndërgjegjësohet se nuk ka mbietesë për ta. Në një intervistë për Večernji Novosti, Dačić ka thënë se këto janë synimet afatgjata të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili nuk i kushton rëndësi marrëveshjeve të arritura në procesin e dialogut. Dačić shtoi se ishte hera e parë që bashkësia ndërkombëtare doli me plan të parë, kur Kurti duhet të bënte disa lëshime dhe të ishte ndalimin e mallrave serbe, dhe tha se Albin Kurti e bëri këtë vetëm për shkak se bashkësia ndërkombëtare e shantazhoi me status në disa organizata rajonale. Ai theksoi gjithashtu se pyetja e vetme tani është nëse bashkësia ndërkombëtare dëshiron të ushtrojë ndikim. Për herë të parë tani vendet perëndimore dhe lindore, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara, Gjermania, Rusia dhe Kina po pajtohen me propozimet e paraqitura nga presidenti Aleksandar Vučić, theksoi Ivica Dačić. Duke u referuar deklaratës së dërguarit posaçëm të Bashkimit Evropian për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës, Miroslav Lajçak, se Serbia e ka tërhequr letrën në të cilën është shkëputur nga pjesët e diskutueshme të marrëveshjes së Ohrit, Dačić tha se për këtë kishte dëgjuar nga raportimet e gazetave dhe se nuk kishte informacion. Por ai theksoi se Serbia ka një politikë të qartë dhe se do t'i zbatojë ato marrëveshje për të cilat është pajtuar. Ne nuk kemi pajtuar me pjesët e marrëveshjes që kanë të bëjnë me statusin e Kosovës, të cilat kanë të bëjnë me njëjën de jure dhe de facto, por edhe me antarësimin e organizatat ndërkombëtare. Politika jonë nuk ka ndryshuar asnjë pikë gjatë këtyre viteve, ka theksuar Dačić. Kryeministri i Serbisë Miloš Vučević ka thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti po bën gjithçka që mallrat serbe të mos hyjnë në Kosovë, dhe se po bën inspektime të gjata të panevojshme vetëm për t'i bërë njerëzit nervoz dhe për të bërë të pakuptimta gjithçka që thuhet se është rënë dakord. Patkeqësisht gjithçka po shkon keq. Kurti pranoi firmosi, por në thelb po bën të kundërtën, tha Vučević, duke u përgjigjur pyetjes së një gazetari për të komentuar radhët e gjata kilometrike në Dar, ku Prishtina së fundmi miratoi hyrjen e mallrave serbe. Ai kujtoi se kryeministri Kurti krijoi probleme edhe me CEFTA-n dhe hyrjen e mallrave serbe në Kosovë, dhe se më vonë ndryshoi këtë vendim duke pritur lëvdata dhe tha se është i bindur se Kurti nuk do t'i lërë mallrat serbe të kalojnë nëpër Jarinj dhe Brnjak. Ai po justifikohet se nuk ka skanera dhe hedh dyshime se bashkë me mallrat ne kush e di se çfarë mund të dërgojmë tjetër për serbët në veri të Kosovës. Gjithçka, tha Dačić, po bëhet për t'u vështirësuar jetën normale serbe. Bratislav Gorsi, gazetar serb, dha mendimin e tij rreth asaj se pritet dorëzimi kryekriminalit të Banjskës Milan Radojičić nga presidenti serb në shtetin e Kosovës. Problemi i madh është sepse ju e dini si funksionon një organizatë mafioze. Nëse unë trajtoj Matoshin, fida im do të mendon të kyre Bratislavi, e ka trajtuar Matoshin e nesër jam unë. Është problemi i madh brenda shtetit të Serbisë që do më thonë se çfarë do drejtimi që shkon ajo. A do të kemi amnistin në fund, ne nuk e dim. Amerikanët e din, deklaroi Gorsi. Si pasi me vetë deklaratën e ndihmës sekretarit Amerikan Publik Kosovës, nuk duhet të jeti shqetsuar. Jam i sigur që edhe në Beograd dhe në Prishtinë tokë e Kosovës, do më thënë veri është tokë e Kosovës. Ajo ishte deklaratë e O'Brien. Nuk ekziston asnjë arsye që asnjë qytetar i Republikës së Kosovës jeti shqetësuar, shton ai. Deputeti i pavarur Haki Abazi vizitën e James e shesi një sinjal të dëmshëm për Kurtin. Sipasi, nën sekretari amerikan i tregoi sot Kurtit se ndodhet në humner. Marrëveshjet që ka pranuar në Bruksel dhe në Ohrë me dorën e vet shkruan ai, por Kurtin nuk besonin e doli zhveshur që e futi Kosovën në gras kundrejt gjithë partnerëve. Sot O'Brien ka treguar se në çfarë humner ndodhet. Marrëveshjet që ka pranuar në Bruksel dhe Ohrë me dorën e vet, nga paranoja e suksesit të tjerëve ka përdorur mashën e tij dhe i ka zgjatur dorën e Radojičićit për ndihmë. Zdravo Brejt të shkret çka ka ndodhur në këtë përpjekje. Vučić e ka futur në gras dhe lojën e tij dhe ka izoluar jashtë duke e lënë të luajë me lodrën e tij. Për kusarin e pamë si deri ku shkon paturpësia, luftet sop me shqiptart e brat me lisën sërbska, për pushtet e pozit të ashesin dhe Gjakun dhe i Gjakovën, edhe në fund shkojnë e ullën në sofrën e të pagjeturve. Për dejonën e kuptuat 4 vite me vesh në dore me drejtje të kapelave, një neokomuniste me element neofashiste, po të kishin pushtet para 20 viteve edhe do pushkatoni njerëz në emër të popullit. Tani Liburni që ka lëri ligjet për legalizim të objekteve pa leje duke ngarkuar qytetarin me kostot e legalizimit. Në fjalimin tim në kuvend kam folur për birrat e Liburnit në vilat e Kashtanjevës dhe tastirat e thyra të kompjuterëve në shenjë revolte për dëshmitë e korrupsionit në të gjitha aspektet e kontrollit dhe menaxhimit të Ministrisë së Liburnit. Natyrisht që korrupsioni brina nuk kam.